Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salli wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fillimisht falënderimit të takojmë Allahut Azza wa Jall, ndërsa salatat dhe selamat e dërgojmë Resulullahit alayhi salatu wassalam, familjes së tij të ndritshme, shokëve të tij fisnik dhe besnik, dhe mbi gjithë ata të cilët pasojnë dhe do të pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahumma amin. Dashur vëllezër besimtar, në këtë fillim të ligjëratës kisha dashur ta filloj me hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, i cili thotë: "Men lam yashkurin nas lam yashkur Allah." Ai i cili nuk din të falënderon njerëzit, ai nuk din të falënderon as Allahin azza wa jalla. Unë fillimisht kisha dashur ta falenderoj Hoxhën Vedatin bashkërisht me Hoxhën Talhën për ftesën dhe për nderin që jemi në mesin e juve. Unë kam qenë ndoshta edhe talebi i Hoxhës Talha, më kam mësuar si profesor në shkollën fillore, dhe sot më ardh koha mi tregu me ndëgju tek unë ders Hoxha Talha është jashta krenari, po është edhe privilegj edhe nder, që Allah është përbleft për modestinë, se ndoshta gjithçka që do të thojmë hoxhallar të dinë shumë më mirë se ne, po edhe kërfejnë në dhikra të fal mu'minin, ti përkujto se përkujtimi bën besimtarëve realisht dobi. Unë temën cilën e kam përzgjedh para jush është një temë që realisht jemi në 10 netët e fundit, edhe këto 10 net shkojmë me një shpejtësi shumë të madhe. E unë para se me fillu me këtë temë kisha dashur me tregu një ngjarje që ndoshta nëse e kuptojmë realitetin cilin do ta tregojmë këtë ngjarje, do ta kemi më të lehtë ta jetojmë edhe Ramazanin, edhe ta përfundojmë Ramazanin, edhe ta fillojmë jetën pas Ramazanit, që shkojnë shumë Ramazana në jetën tonë. Ka qenë një vajzë, dikon 20 vjeçare, edhe ka qenë duke studiuar në një prej universiteteve këtu në Maqedoni. Edhe ka pasur në vazhdimsi probleme me studimet, probleme jetësore, edhe kur ka dikush probleme, ato të cilët kanë qenë studentë e dinë se nuk është lehtë me kry fakultetin pa pasur sakrifica dhe sprova. Edhe në vazhdimsi është anku derisa ka shku në shtëpinë e vet edhe ja ka tregu babës vet problemi. Ka thonë çështu kam probleme standard në fakultet, kam probleme me jetën, s'mund mu adaptu shumë me sistemin e shkollës, sistemin e jetës, edhe baba vet i mençur e ndëgjon disa herë, po nuk i kthen përgjigje. Derisa vjen një situatë që i tregon, thotë, hajde ta bëjmë, thotë, një test, thotë, edhe do të ngoj shka të mund, nëse do mi zgjidh problemet e jetës. Edhe thotë, shko merri, thotë, 3 tenxhere, ne e dim këtë çka është tenxhere. Thotë, merri 3 tenxhere dhe thotë, vnojnë 3 ploçat ndryshme edhe mbushi me ujë. Edhe filloni mbush me ujë. Uji fillon me vlua, po. Kur ta lëshosh ploçën, tamam fillon me vlu. Thotë, shko merre, thotë, një shargarep, thotë, shko merre një voje, thotë, edhe tretën, thotë, merre pak kafe. Edhe thotë, shtini muzi. Edhe në moment i shtin kjo vajza muzi. Fillon e para zihet shargarepa. Çka bëhet shargarepa kur zihet? Bëhet ndoshta pak zbutët. E dyta zihet edhe voja. Kur zihet voja, çish është voja kur thehet shpërndat, apo? A kur zihet ngurcohet. E treta, kafja kur zihet çka bëhet? Mishrohet këtë me ujin, apo përzihet këtë me ujin. Edhe baba vet thot, po ta tregoj, thot, një shkollë, thot, shumë të rëndësishme. Thot, shkolla është që po ta tregoj tash. Shargarepa ndoshta kur zihet, kur pikët me problemet e shkollës, problemet e jetës, ndoshta pak e zbut. E dyta, voja, nëse derdhet në momentet kur zihet, thot, ngurcohet edhe veç mbyllet në veten e vet. Thot, banu si kafja që non stop shpërndahet edhe mishrohet me problemet e njerëzve. E jona është që ne kur him Ramazan, ne lip tamam çdo detaj të Ramazanit me shiu. Ama çdo detaj të Ramazanit, ne me Ramazanit lip mu përzim rejna, edhe me kap, me mishe, me shpirt Ramazanit, që me shiu detajisht. E kuptojmë situatën e ngjarjes? Do të thonë, tash ne jena në ditën e 23 të Ramazanit. Do të thonë, ne kemi ka përci diku 23 syfyra, 22 iftara, edhe pak e bojmë iftarin e 23. A e kemi shiu Ramazanin tamam këto 23 dita jena. Do të thonë, nëse 23 dit na kanë ka përci edhe ne tamam mire nuk kena shiu Ramazanin, kur mendojna ne me shiu Ramazanin. E pika parë është që brenda 23 ditëve që na kanë ka përci gjithë secilit prej neve të Ramazanit, aja kemi arrit qëllimit pse kemi hyrë Ramazan. Cili është qëllimi i Ramazanit? Allahu Azza wa Jall shumë qartazi na tregon në ajetin kuranor ku thotë kutiba aleikum siyamu kama kutiba alel ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kjo pjesa e fundit është ti mu boj devotshëm. E çish bëhet njëri devotshëm? Mi ja boni pyetje vetes edhe mi ja boni test, mi thon, a jam unë tamam i devotshëm? Okej, kena ardhur në xhami, sakrifikojna pi kohës ton për me ardhur me ngu fjalën e Allahit, sakrifikojna pi vaktit ton, pi mundit ton, pi kontributit ton, shka për Allahin. Po me kuptu tamamile a je tipi njerëzve të devotshëm, është një test shumë i vogël. Allah Azza wa Jall thotë në Kur'an: "Wa habbaba ilaykumul imana wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan." Allah ja u ka bë dashëm imanin në Allah
edhe ja u ka bo me uriti gjunave, mi pat inati me tartë gërdipi gjunave. Vetë në vetën e juve, aja keni nisë me dasht shumë ma shumë namazin me xhamat. Aja keni nisë me dasht punët e mira ma shumë. Aja ka nisë me ju ardhë gërdipi gjunave. A ka nisë ta mamile me tartë, kër e sheni gjuna me të ardhë gërdi, mës me dasht që qatë gjunaja. Nëse ja ki nis me dash shumë atej për veprën e mirë, me dash namazin në Allah, mja nis me u rrej gjunahët dije shumë mirë, ama shumë mirë dije se që kjo është shenja e pare takvallëkit, që mes teje edhe haramit e kini mur, që s'le me deportu ti me bo harama, edhe mes teje edhe veprave të mira, është diçka shka të shtyn ti me bo veprat mira. Do thonë, kjo është pjesa e parë që takvallëki ty ta mamile të shtip për me dash dinin e Allahit, edhe me praktiku dinin e Allahit në pikat më të mira që i ka brenda muajit bekuar të Ramazanit. Nëse jena për njerëzve të devotshëm, kështu shijohet takvallëk edhe këto janë shenjat e takvallëkit. Po nëse gjatë 23 ditëve të Ramazanit nuk kena arrit me realisht me fillu me fitu takvallëkin, cila është ajo pjesë ose çish muim ne brenda këtyve 6 ditëve që na kanë mbet para neve për me fitu takvallëkin. E marrë një shembull shumë thjesht. Nëse vjen dikush edhe thotë po du me ta ndryshu gjendjen, ose hoxho po du me ta ndryshu gjendjen prej fukara, po du me të bëhet të pasur. Ama po du me të bëhet të pasur veç me një kusht. Qysh e kishmi bo? Ta kisha dhënë thot veç një kusht. Veç të ishi përkushtum gjatë këtyve ditëve. A ishte ka dhe njani prej neve i shkujdest, edhe a kishe bo të gjumë, nëse prej fukara të ban milioner, a kishe qeni shkujdes gjatë 10 natëve të fundit Ramazanit, apo gjatë këtyve 6 natëve në vim që na kanë bet, apo kishe qeni përpik, ndoshta edhe gjumë s'kishe bo. Do thonë Ramazani po vjen me të kallëzu se brenda çtive 10 natëve të fundit është një natë që nëse e takon çat natë pasha madhrinë Allahit, Allahi prej fukarat i ban milioner. Do shta në sytë e dunjas ti s'bosh milioner, ama ta Allahi bosh milioner. Shumë ka dallim mu kanë milioner në dunja dhe ka dallim mu kanë milioner të Allahi. Nëse i milioner të Allahi, pasha madhrinë Allahit, milionat e dunjas janë zero, karshi milionave të sevapëve të Allahit që t'jep Allahi në ditën e gjykimit. Dhe që garoni për të bo milionera të Allahi me këto natë e fundit që na kanë mbet. Andaj, jep në fokusin kryesor që pak ditë që na kanë mbet, shumë pak ditë na kanë mbet. Jemi dëshmitar ditës dinamike që jeta shkon shumë shpejt. Mundohu çdo sekond këtij muajit bekuar të Ramazanit që ka mbet, se ndoshta axhi ka mbet Ramazani jo ti fundit edhe Ramazani jemi fundit, ndoshta Allah na e bën nasip nesër me thon, hajde edhe në Ramazan ta xhorojna. Çysh kimë dal mi thon Allahit, o Allah, unë nuk kisha shumë i kujdes në Ramazanat e jetës time. Para mendon Allahi mos me ti fal gjuna brenda muajit bekuar të Ramazanit. Mallkimi Xhebrail Eminit edhe Amini pejgamberit alayhis salatu wasalam gjatë minberit thot, mallkuar i qoft ai i cili laneti Allah i qoft mbi atë i cili hyn Ramazani dhe sa fal gjunat, ban amin kush njeri më i drejtshëm historinë e njerëzimit, pejgamberi alayhis salatu wasalam. Do të thonë është shumë me kuptim të madh që ne me detyrim me mujt me hyn në Ramazan, që jena brenda Ramazanit edhe me na u fal gjunat. Mendoje sikur një mujt i shkon punon dikon, edhe në fund gazda nuk ta e rrogën. Kur shkosh te shtëpia, a e brengoz veten? Shumë nga i leki, apo? S'ma ka dhënë rrogën, s'kam shkëqoj familjes me buk, e vladin e lash pa buk. Po si do me shku te Allahit, i ki hyn Ramazan, ki punu edhe në fund Allahi mos me ta dhosh problemin. Për shta fokusin bane kryesor që Allahi ty me t'i fal gjunat. Pika e dytë është që kur dikush tregon diçka, edhe të tregon thot, agaki, po du ma të tregu një muhabet edhe ti dyqysh i beson, apo? I beson ama si beson shumë mirë. Edhe gja kur do të dikush me të besu tama mirë, ama mirë do me të besu, dikush që thu haj bambeje. E qënë me bo beje dikan, apo? Pasha bambeje se nuk besoj. Edhe aja bambeje, apo thot, pasha Allah në qështu atë që këpunë. E këshërme, Allah Azza wa Jalla në shumë pak ajete ka bo beje. E një prej ajeteve që ka bo beje, thot, wal fajri, wal layali al-ashr, pasha agimin, pasha sabahin, edhe për 10 natët. Allah i ka bo beje për të 10 natë. Ama di pse ka bo beje? Se në qëto 10 natë, gjithë se cili prej neve e dim shpellën Hira, po e kena një, shpella Hira ku ka zbrit ajetit e parat, do thonë, të Kuranit famulart. E dina ku ka zbrit në Mekën e bekuar, një kodrë shumë e nalt, thirët Gjebelu Nur, kodra e dritës, edhe mërën asaj kodrës është një shpellë, është shumë e ngushtë, dikun 3 metra është e gatë, ama një 60 cm shumë lip mu ngushtu për me hi brenda shpellës. Pejgamberi Allah që ti ka shku. Edhe këshire, ne e dojna qatë kodrë, pse e dojna? Plot kodra kina kodrën e vodnës, apo? A e dojna kodrën e vodnës? Allah se dojna, guri. A pse e dojna shpellën Hira? Se që ti ka zbrit Kur'ani, fjala Allahit Azza wa Jalla.
A di pse e dojna? Se qati në moment ka ardhur Gjibril Emini, qati ka qenë pejgamberi alayhi salatu wassalam, edhe qati ka ardhur fjala e para Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ne dojna edhe çat kodër, pse guri kur çdo s'ka ajo. Ne nuk e adhurojna gurin, ne as nuk e madhrojna gurin, ne veç Allahin e madhrojna. Ama e dojna çat kodër, pse? Ne pse e dojna çapën? Se çati bëhet tavaf, çati ka thënë Allahi. Allahi nëse e ka zgjedh çat kodër, mi zbrit fjalët e para të Kur'anit, ne çat kodër dhe çat kodër e dojna. Do të thonë nëse Allahi e ka zbrit fjalën e parë, edhe çat kodër është bërë madhrishme. Para mendon nëse Kurani zbret në zemrat e tona, fjala e Allahit zbret në zemrat e tona, çish ish mi bë? Ose me kuptuar ndryshe. Ai keni pa do njerëz, për shembull do Axhiler, Allahi nur ju ka dhënë fytyrë, edhe non stop mirën me Kur'anin. Ai keni pa sa njerëz çetjen. Pse se Allahi ka zbrit rahmet në zemrën e tij. E ti para mendoje nëse Kur'anin e ki udhërofysin tan jetën tane, edhe në vazhdimsi ti mirësh me Kur'anin. Do të thonë nuk ka punë më të mirë që mundesh me bë gjatë muajit bekuar të Ramazanit, jashtë se ti mu marr me Kur'anin. Pse është dallu Ramazani? Pi 12 muajve. Është dallu se çat muaj ka zbrit Ramazani. Pse është dallu nata e Kadrit? Se çaty ka fillu mu shpall Kur'ani. Pse është dallu ummeti Muhammed alayhi salatu wasalam? Se ne kena udhërofys fjalën e Allahit. Pse është dallu pejgamberi Allahit Muhammed alayhi salatu wasalam? Sa ti ka zbrit Kur'ani, e kuptoni sa të madhërishëm ban? Ose pse Gjibril Emini është bë pi kitve me laçeve më e madhja? Se ai ka fillu ja ka zbrit pejgamberit alayhi salatu wasalam Kur'anin. E nëse ne mirë me Kur'anin, nuk ka dyshim, as pik dyshimi nuk ka që edhe ti do të bosh i madhreshëm. Hafizlerët e Kur'anit e ki pa hiç pa, ato ndoshta e din vetë fjalën e Allahit për ne. Ndoshta edhe kuptimin si ja din fjalën e Allahit, ama dyqysh Allah i bën të madhërishëm mesin ton. Pse se Allah ja ka pastruar trunin, edhe ja ka mundsuar që trunin e atij me u kanë fjalë e Allahit azza wa jall. E fjala e Allahit nuk hin ato tru edhe në ato zemra që ka shumë gjunahe. Do thonë, fillimisht Ramazani ty ta pastron zemrën, edhe masandej ti mundsoja vetës që bashkë me lutjet tek Allahu azza wa jall, ta mësosh fjalën e Allahit azza wa jall. Dashur vëllezër. Mbasi jemi në 10 natët e fundit të Ramazanit, pejgamberi alayhi salatu wasalam është shembulltyra jonë edhe gjithë secili prej neve e dim që nëse dojmë me marr dikan shembull në jetë, i kena do njerëzit që i dojmë apo. Në aspektin islam e kena vetëm Muhamedit alayhi salatu wasalam dhe vetëm për atë marrim shembull. Çka ka bëu pejgamberi alayhi salatu wasalam 10 natët e fundit? Janë 3 pika shumë të interesante, thot ahya al-layla, e ka gjallënu, e keni pa natën, tash namaz natë kur falet, dyqysh nuk e ditë ja është dita është natë. Pse se shumë njerëz ka, lëvizjet e njerëzve e ngjallnojnë natën. Pejgamberi alayhi salatu wasalam e ka gjallënu natën, pse është çu ka bëu adhurim, ka bëu ibadet, ka kërku falje te Allahu azza wa jall, pra mendoj garantuar me xhennet. Do të thonë vule e pejgamberis ka kërku falje, e shka na mbetet neve. Do të thonë e ka gjallënu natën. E dyta thot është që wa ayqadha ahla. Kanë do më shumë të jetën tonë? E do grën tonë, nanën tonë, babën tonë, evladin tonë, çto shka i ki mas afër mi apo. Pejgamberi alayhi salatu wasallam i ka zgju, ju ka thonë, "Çunu, hajde, pse me adhuru Allahin azza wa jall." E ka trazu familjen e vet, edhe pse se familjen e vet do mas shumë edhe do më pa në xhennet. E kur e ka trazu familjen e vet, në çat moment e tregon edhe tretën thot, edhe e ka shtrëngu mizarin, e ka shtrëngu kaishin, pse se ka qëndru pejgamberi i Allahit shumë gjatë në kam derisa kam, shputat e kamve ju kanë trash pi qëndrimit në kam. E ne nëse hoxha imami e zgat pak, unë e rankesat fillojnë. Mësoj e vetën se nëse ti qëndron kijam, kur imami e zgjat edhe ban sabër, edhe mundosh me shiu namazin, para Allahit qëndrimi jot kur do t'jese, Allahi azza wa jall do ta lehtësoje. Mbaje mend, sa herë kur të lodhësh namaz, nëse e zgjat një imam, kuptoje shumë mirë se çaj qëndrimi jot çati ka me ta lehtësu qëndrimin tan para Allahit azza wa jall. Ose shembulli që njerëzit shpeshherë kur janë namaz dyqysh e ka namazin si bar. Unë kisha dashur më ju tregu si shembull, ndoshta keni me kuptuar me një formë ndryshme, po nëse e blen dikush një kerr, çdo njëri prej njerëzve realisht e ka një kerr. Edhe ti e blen kerrin për me hip me vozit apo, edhe kënaqesh me kerrin tan kur e vozit, ti kryen obligimet e tua. Nëse e merr një kojnop, edhe e var kerrin tan në shtëpi, edhe ja nis me bajt kerrin, a e shijon kerrin? Se shijon vallahi, se të lopti, ai kerri është ti me të bajt, jo ti me bajt kerrin. E namazin mon e men, nëse e shef veç me hek qafe, edhe me patën si barë në shpinën tane, kur s'ke me shiu. Do të thonë, ti mundoje sa herë kur tish namaz, nuk mundesh me të pari namaz ti me ja nis me shiu namazin, po duke u mundu që kur tish Allahu Akbar, dunjan e lash mbas, hyna në namaz, lexon Kur'an, kur shkosh në ruku, mbledhen gjunat këtu, i derdh kur shkosh në ruku, kur shkosh në sejdë, për kam bini sejdë, a me thonë na hajde bëri hoxhës në sejdë, ai bëri dikush? Asnjëherë apo.
Kur nuk e poshtërson njeri ballin e vet, senin më të shenjtë që e ka në fytyrën e vet më ia çit dikujt tokë. Ama për Allahin hiç pa të thënë kërkush në dunjë, veç se e ke ndëgjuar urdhrin e Allahit, ti Allahit i bën sejdë dhe adhuron Allahin. E adhuron Allahin me plot bindje, edhe e bën me dashnin më të madhe e bën namazin. Pse se Allahit ka thënë. Do të thonë ti krenarin tane e ul para Allahit. E kur të shkosh në sejdë, kit gjunat e tua që mbledhen që tu të bin poshtë. Çka thon pejgamberi alayhis salatu wasalam, shembulli i atij i cili fal 5 kohë namaz është sikur shembulli i atij që e ka një lum para shtëpisë vet. Para mendoj ti me hip 5 herë në lum, atë me dëni pa pastërtin trupin tan asnjëherë. E kur ti falsh 5 kohë namazit, sidomos ato njerëz të cilët nuk i falin 5 kohë namaz, sidomos ato të cilët si falin 5 kohë namaz, nëse shkollat e Ramazanit, nëse brendësitë e Ramazanit nuk e mëson mu fal 5 kohë namaz, kur mendon jam sy namazit edhe mu bë 5 vakt namazlim. Do thonë Ramazani lip me të dhënë ty në shkollë që ti lip me duru, ti lip me janis me fal namaz, ti lip me kanë më solidar me njerëzit, ti lip me kanë më i afërt me familjen tënde, ti lip me kanë ai që e çliron veten tënde pi prangave të shejtanit që i kije me materializëm, me dunjallëk, një më të muj mirësh me dunjallëk. Ramazan, hajde çliroje veten tënde edhe miro vetëm me dinjen e Allahut azza wa jall. Do të thonë kjo është ajo shkolla që ne duhet ta kuptojmë se çka ka bëu pejgamberi alayhis salatu wasalam në 10 natë të fundit e sidomos natët tek 21, 23 që ishte dje, 25, 27 dhe 29, e ka kërkuar në vazhdimsi. Para mendoni, natën e 24 nëse gaboj hoxha përmison, natën e 25, do të thonë ditën e 24 të Ramazanit, pejgamberit alayhis salatu wasalam i ka ardhur shpallje në shpellën Hira. Nuk i ka ardhur 27-ën, që ne e fokusojna vetëm tonë vetëm 27-ën. Kërkoje 10 natë të fundit. Para mendoj çfarë natë? Para mendoj çfarë natë e madhrishme edhe ti të vjen mërzi 10 natë me kërku. Me tonë dikush e përmenëm para pak parzit, me tonë dhe një borxhli, ki borxh dikujna. Me tonë vetëm e ma shkujt ka një mesazh. Vesh një mesazh me ma shkujt një borxhli, për shembull unë ja kam dikujt 10.000 euro borxh. Edhe ti cakton 10 natë, çdo 10 natë ma shkujt ka një mesazh. Mi fal borxhin, a mundesh ma fal borxhin? A e kishe lënë tani nat pa i shkruajt atë mesazh? Vallahi jo bile. Këtë mend kisha pa që ti më shkruajt mesazhin atij. Para mendo, 10 nat i ki që ti më thon Allahit, Allahumma innaka afuun kerimun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Allah, ti e falës, se don falen, më fal mua. O Allah, ti e falës, se don falen, më fal mua. Me shpeshtu këtë dua që Allah më ta dhon xhenetin Allahit azza wa jall. Se ne kena mësuar natën e kadrit që me një natë ne me ndryshu këtë gjendjen tonë. Shumë është e rëndësishme që ne vazhdimsi me punu. E kur të vjen nata e kadrit është sikur ai bonusi. Ti e ki me një, për shembull ti jep 10 dinar, ai ti kthen ti 1 miliard. Kërkush ta jep këtë mundësi, veç Allah azza wa jall. E për shkak fokusoni veten e juve që nëse ka kapërci nata e kadrit 21-shin, 23-shin, e lusni Allahun që ta mrinë Ramazanin tjetër. Por nëse nuk ka kalu, që është në ditët në vim që e kena 25, 27, 29, e lusni Allahun që ajo natë na gjen duke adhuruar Allahin edhe duke shpëtu vetëm prej zjarrit të xhenemit. Pikë tjetër është që a besojnë gjithë secili prej neve që ahireti, dynjaja e ardhshme s'ka fund. E besojnë apo? Do të thonë ahireti kur s'mbaron. Është interesant me kuptu këtë pjesë që dynjaja ka fillim edhe ka barim. Edhe çdo njëri prej neve di që lind njeri edhe des. Ama ahireti është një botë që ka fillim, ti fillon edhe kur s'mbaron. Cëlla e vërteta, ajo që ka fillim edhe ka mbarim, apo ajo e cila ka fillim edhe s'ka mbarim? Do të thonë ajo që ka fillim edhe s'ka mbarim. Besoj këtë e thonin bindshëm gjithë secili prej juve. Do të thonë ne këtë dinë ahiretit që e vërteta. E pse fokusi jon nuk është fokusi kryesor që të fokusohemi në botën e ahiretit, po fokusin e kena në këtë dunjë? Para mendo për me ndreq një shtëpi kësaj dunjaje, mundohemi shkojna në gurbet, bojna pare, lodhmi punojna ka 2-3 puna për shka për me ndërtu një shtëpi që ndoshta mas 60 vjet, 70 vjet e kena me lënë gjithë secili prej neve. Para mendo ti nuk punon asnjë % për me ndërtu xhenetin tan. Ai kishti me laçet e tua, ai kishti me laçet e tua tjetës tane që Allah azza wa jall i ka angazhuar për ty me ndërtu xhenetin tan. Para mendo në hadithin e pejgamberit alayhis salatu wasalam, ai i cili e lexon surën Kul huwallahu ahad 10 herë në ditë, Allah ja ndërton një pallat në xhennet. Sa herë në ditë ti e lexon ka 10 herë Kul huwallahu që me të ndërtu ka një pallat në xhennetin tan. Pse nuk kishti me laçet e tua me ta ndërtu pita xhennetin tan? Do thonë, shumë është e rëndësishme që ti prej kësaj bote ja nisi edhe mi shti me punu me laçet e tua për xhenetin tan, që aty kimu kanë për gjithmonë. Para ndo për një shtëpi kësaj dunjaje, mundohemi ta bëjna sa më llok, sa më mirë, që kena me lanë mas disa vjetëve. Allahu alem e di kur e lajna. Po për xhenetin tan që kur s'ki me lanë, shkaj të punu. Do thonë, shumë është e rëndësishme ta kuptojmë që ne me do e mos me punu për xhenetin e Allahut azza wa jall. Ki djalë e shit me çinjizon me kamerë këtu. Është e ngjizon ligjëratën deri në momentin kur ta përfundoj ligjëratën apo. Nëse ki djali ma ban thot
ka më ardhur hoxha ka me ta ngjizu jetën tane edhe jetën e gjithë secilit për juve çdo sekond që ju jetoni. Para mendo, me çet kamerë, ku të shti, him banjo, del pi banjos, ku të shkojsh ka me të ngjizu me kamerë. A kish i pat guxim me marr gryën tane, nënën tane, babën tane me këshill çat film. Me ta ngjizu jetën tane prej momentin kur ti hin bilik, deri momentin kur ti des, me ta ngjizu jetën tane çdo sekond. A kish i pat çef? Vallahi s'kisha pat çef. Vallahi jo. Çdo njeri prej besimtarëve ka gabimtar. Edhe dina që është shumë rran me ta ngjizu këtë jetën. E para mendone, prej Ademit a.s. deri tek njeri fundit, Allah Azza wa Jall ka me ta nxjerrë jetën tane film që këtë kanë me ta pa. Në ditën e gjykimit. A kishmi pa qef që ç'ki film, mu kanë filmi më i mirë. Besoj që çdo njeri prej neve kishte dashur që ç'ki film mu kanë filmi më i mirë, sikur historia e Jusufit a.s. Allah Azza wa Jall veç një mundësi e ka lënë. E ç'ket mundësi e kanë Ramazan shumë fishume edhe mundësia që shumë shpejt më arrit te kjo pikë. A dini ç'është kjo pikë? Vetëm ti mu pendu të Allahi. Kur të pendohesh Allahi qatë pjesën e videos tane ta hek për videos. Edhe ta vën pjesën më të mirë. Mundonu që në Ramazan me shpeshtu shumë pendimin, me thonë Allahit astaghfirullah wa atubu ilaihi. O Allah pendon atë ti fuqishëm. Do të thonë kur të pendohesh te Allahi fuqishëm, Allahi ta ndryshon edhe gjendjen e filmit tan. Për shkak mundonu që jetën e juve që kur dilni para mendoni je hoç, edhe del në ditën e gjykimit, këtë familja jote ta sheh filmin tan, edhe çka kanë me pa? Gjunahe. Do të thonë vepra që s'do njeri e kipa, s'do mi pa as vet. Dënierë di kur e bën dëni gabim, do me kujtu me men se kujton pse se e di që ki gabu rran, e di? Do të thonë s'du ta kujtoj çka gabim. E tash, para mendoj me ta po këtë historia e njerëzimit, këtë pita Ademi alayhis salam dhe këtë njeri fundit, do të thonë kam me ta po jetën tonë. Ne e dina që Allah i mbulon, ne e dina që Allah i fal. Po para se Allah me na fal, hajde ne t'ja kërkojna falin Allahut azza wa jall. Do të thonë ne të mundohemi që Allah të na mbulojë, të na mbulojë të gabimet tona. Qysh ai rasti Musait alayhis salatu wasalam kur kanë dalë me kërkue duan e shiut, pse sa to ra shi. Para mendo këtë popullata mbledh dhe i kërkojnë Allahut azza wa jall që me ra shi dhe zbie shivi. Derisa Musa alayhis salatu wasalam i kërkon përgjigje Allahut, o Allah pse sa to ra shi. Edhe Allah i tregon thotë është një rob mesin e juve që është shumë gjunaçar i madh. Thotë veç shkaku i qatina nëse ai largotu në lëshoj shivin. Edhe kur e dëgjon këtë përgjigje të Allahit pi Musait alayhis salatu wasalam ai gjunaçari e hul kryen edhe ja nis me kajt thotë o Allah dej sot më ke mbulu, a sot po do më zbulu, edhe në çat moment ja nis me ra shivin. Edhe Allah azza wa jall e lishon shivin në moment. Edhe Musa alayhis salatu wasalam i drejtohet Allahit i thotë ja Allah thotë halos dula njëri, pse lishove shivin? Thot, unë mbulova, thot, deri tash. Thot, aj tash kërkoj pendim prej meji, unë tash e lishova shivin. Mundonu që në vazhdimësi të bani pendim, se ndoshta do njerës provat, belat, që vinë jetën tonë, janë si shkaktari gjunarve tona, e ne nuk e dina hala. Do më thonë, mundomi në vazhdimësi që ta përmisojnë vetën tonë me pendim të Allah azza wa jall. Nëse në Ramazan, nuk e fitojnë atë xhenetin, që është, me thonë ti, shumë lirë, është një zbritje e madhe që hajde hini në xhennet. Kur mendojna me fitu? Unë e besoj o gjatë që hadithin që mas shumëti që e potencojnë Ramazan është hadithi pejgamberit alayhis salatu wasalam, ku thotë që gjatë mujt Ramazanit, gjatë çdo ditë të Ramazanit e çdo natë të Ramazanit, shikone, Allahu azza wa jall liron rob prej listës xhehenemlive edhe i shënon emrat e njerëzve në listën e xhenetlive. Vete vetën, a i e ti prej listës xhenemlive, a prej listës xhenetlive. Do të thonë, nëse në Ramazan emri jot nuk bëhet transfer prej listës xhenemlive në listën e xhenetlive, kur mendon më bëhet transfer? Do të thonë, kur mendon me hek vetën tonë pi zjarmit xhenemit, a nëse hekni vetën e juve pi zjarmit xhenemit, a mendoni se keni me vazhdu mas Ramazanit me bë apet gjunajt mëdha? Allah azza wa jall kur ta heke emrin tan prej listës xhenemlive, edhe ta shënoje emrin tan në listën e xhenetlive, pasha madhrinë e Allahit, pasha atë i cili ka kriju 7 katë qiell dhe tokën. Kur mo ti smunesh më kanë çaj njeri përpashëm që i kanë më herët. Allah i ta ndryshon gjendjen tane. Allah i ta ndryshon gjendjen tane edhe ti kemi pa përmirësimet e tua tjetës tane që kemi bën vazhdimsi. Do të thonë, Allah i kur të ta nxjerrë emrin tan prej listës xhenemlive në listën e xhenetlive, ka me të ndryshuar edhe jeta jote me gryën tane, me familjen tane, me shoqërinë tane, fjalori jot ka më ndryshuar, shikimi jot ka më ndryshuar, ndëgjimi jot ka më ndryshuar, lipja e Allahit.
se edhe tash është mundësia e hadejnë, ditën e 29 apo 30 sa do tjetë muaj bekurit Ramazanit, Allah ta ka dhënë mundësien, hajde liroj për i zarmin xhenemit. Hajde liroj për i zarmin xhenemit edhe hyn listën e xhenetlive. E nuk ka fuqi më të madhe se Ramazani që e shtin njerën. E keni pa atmosfera Ramazanit vetë shtin mu kanë më i butë. Hajde të bomi edhe jashtë Ramazanit njerëz ndryshum. Hajde ta ndryshojna veten tonë në Ramazan edhe ta vazhdojna ndryshimin bashkërisht edhe mas muajit bekuar të Ramazanit. Dashur xhamatli, Allah azza wa jalla një ajet thot apo kuranor në surën Qadr ku thot Lejletul Qadri khairun min alf shahr. Domethënë nota e Kadrit ne dina që e kam potencuar shpeshherë që është sa 1000 muaj apo. Allah i thot është më e mirë se 1000 muaj. Qëre shembulli hoxha e di shumë më mirë arabishtën se ne. Ajo kur potencohet si sinonim 1000 mishi, është sikur diçka e madhe. I lexojsha një komentim të një shehit në Saudi thej ke muaji Ramazanit, edhe në veçanti nota e Kadrit, kur thot Allah khairun min alf shahr, nuk është sa 1000 muaj. Mund të më kanë sa 10000 muaj, mund të më kanë sa 100000 muaj. Ti nuk e di sa. Veç Allah i e di sa. Domethënë, para mendo ti e thot një astaghfirullah, Allah i ta shënon sa 100000 muaj ti më kanë të madhru Allah azza wa jall. Tu i thon astaghfirullah. Allahu alem, çka thon Allah, vetëm unë e di si e shpërblej atë i cili agjeron. Po para mendo për natën e Kadrit. Para mendo për natën cilën Allah azza wa jall njerëzit prej dhulumat, prej nersiri kanë zirë dritë. E ka filluar shpallin kësaj në këtë natë, natën e Kadrit. E ta shpin dhulumat Allah prej nersir, që njerëzimi është ka nersir, e ka qit në dritë, para mendoje ti mu kanë çat natë tu fal namaz. Çish është hadithi pejgamberit alayhis salatu wasalam, "Men qama lejletul qadri imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Do të thonë ai i cili çohet, edhe namaz do të thonë natën e Kadrit, e lip natën e Kadrit, 10 natë e fundit Ramazanit, edhe mundohet me adhuru Allahin azza wa jall, mundohet vazhdimsi, fal namaz, lexon Kur'an. Allah i ti fal gjunahet, para mendo, me ti fal dikush kit borxhet e tua të testanit, ti fal gjunahet, krejt kalumën tane që e ki papi. Do të thonë, para me pat një 200.000 euro borxh edhe me ti fal e borxhlet me tani. Sot i ki të falta këtë borxhin. Është dyqysh qef i madh, po para mendo Allah po ti fal ti kit kalumën tane, kit gjuna që i ki bo, kit gabimet që i ki bo, qoftë karshi njerëzve, qoftë karshi Allahut azza wa jall po ti fal. Se njerëzit për shembull e keni pa dikush prej neve ka shadi kanë, me ka shadi kanë, edhe ose e ka ofendu ose ka shpif për dikan. Njerëzit na gabojna ose ka bë gibet, e ka përgoju dikan. Pejgamberi alayhis salatu wasalam e ka një dua që njëri i di është i stresat shpeshherë dhe stresohet se e kam gabuar karshi dikujt ama e kam haruar. Po jeta e gata ti ki shad dikan për udhë, tu vozit me kerë ki shad dikan edhe selam aleikum. Edhe ti tash tutesh mos ti up se vapën ditën e gjykimit. Edhe tutesh mos ti boja ai transfer pite ai me miçun gjunat mune, boll gjunat e mia i kam në gjykimit edhe ai po miçon gjunat. E pejgamberi alayhis salatu wasalam e ka një dua. Thot Allahumma inna ma ana basharun aghdabu kama yaghdabu al-bashar fa ayyuma muslimin la'antuhu aw sababtuhu وليس له بذلك وليس له لذلك بأهل فاجعل له ذلك صياما وزكاة وقربة تقربه إليك يوم القيامة. Këshire thot, o Allah, unë jam njerive, zemrona, ty zemron këtë njerëzit. Thot, nëse dëni muslimanit, jam bosh ka këtar, e kam sha, e kam malku, edhe ai s'ka hak të ki malkim të kjo e shajtme, s'ka hak e, kupton? Do të thonë, ose të ki gibet që ja kam bo, nuk ka hak ai njeri, bëja këtë, do të thonë këtë mallkim që unë e kam bo, ama këtë ta thoni çdo natë para se me flet. Bëja këtë lutje, do të thonë ati si lutje, si zeqat, si afrim të ti në ditën e gjykimit. Do të thonë nëse e bën ti këtë lutje me shpresë tek Allahu azza wa jall, që i ki haru njerëzit që i ke mallku, me shpresë dhe me bindje te Allahu azza wa jall, që Allah ka me ta lehtësu edhe ka me ta fal të gjunaj që i ki bo karshi njerëzve. Se njerëzit na shpesh njëri gabon. Për këtë arsye mos i harroni as duat e pejgamberit alayhis salatu wasalam, se nëse ka dëni dua, këre njerëzit ndoshta dëni herë me fjalorin e vet i zbukurojnë duat, po s'ka dua më të hajrit që mundet me bëj njëri jashtë atë duas që pejgamberi alayhis salatu wasalam na i ka mësuar që ne mi bëjmë. Do të thonë nuk ka njëri më të mirë që mundet me mësu, nuk ka mësues më të mirë që mundet me mësu se çish mundesh me bëu ti dua për mu afru tek Allahu azza wa jall. Hoxha au zgata edhe pak sprishmon. Edhe një dy pikë edhe përfundojna. Nëse e presna hala natën e Kadrit edhe kanë mbet edhe disa natë, do të thonë të Ramazanit, çish mundesh ti mu afru kështu shumë mirë tek Allahu azza wa jall. Do të thonë pika e parë që besoj që natën e Kadrit që lip me kërkune këto net që janë,
Lip me bo njeri që me bo shumë pendim edhe istikfar, ama mu lut shumë që Allah azza wa jall më afal gjunat. Pika e dytë është që shtoje shpesher këtë fjalën Allahumma innaka afuun kerimun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Allah, ti je falës, e don faljen, më fal mua. Do thonë shtonë në vazhdimsi fjalën që Allah i ty me të fal. E treta është lexo spaku, ama spaku një gjust Kur'anit. Do thonë nëse nuk di me lexu Kur'an, spaku dëgjoj një gjust Kur'anit, a nëse di mundoj me veten tane që sa më shumë të lexosh Kur'an, do të thonë gjatë muajit bekuar të Ramazanit. Nëse që i përmendëm raste që të bën madhështor Kur'ani, spaku këto 10 minutë të fundit. Largoj pi kafeve, largoj pi shokëve që ta upin kohën. Largoj pi atyve që ta marrin vaktin tanë që ti mos më kanë i koncentruar, do të thonë më kanë neglizhent karshi adhurimeve të Allahut. Mundohet të lexosh shumë Kur'an. E katërta është fali njerëzit. E kipo natën e Ramazanit, do të thonë dyqysh njëri rahatohet në shtëpinë e vet dhe qetësohet. Qysh ka qenë ai rasti kur ka hyrë sahabia 3 herë, ka hyrë 3 herë në xhami dhe shkon ti fiku abdesi, e ka garantuar pejgamberi alayhis salatu wasalam me xhennet. Derisa ka shkuar sahabia ta shkurtoi rastin, derisa i ka thonë, "Çka ki ti mes teje dhe Allahit, që Allahit azza wa jall ka boti banor xhenetit", ka thonë, "Unë kur gjos kam veç kur bin shtratin e vdek, do të thonë shtratin ku duam e flet aty, kit njerëzve u bë halal, banjo kit njerëzve halal." Apo është e rënd dikujt më ia bë halal që të ka, ndoshta të ka dëmtuar edhe fizikisht edhe psikikisht, ama banja halal për hir të Allahit, që ti ki mundsinë të Allahit aty më marr se vapët, ama banja halal me shpresë që ty me të godit falja Allahit azza wa jall. Do të thonë kur ta falsh ti dikant ti shi bind se Allahi azza wa jall ka me të fal. Edhe fundit është në këtë pjesën që lip me bëu dua që mundonu bani lutje për vëllezërit tonë të cilët janë nevojë. Unë këtu kisha dashur ndalna ne e shoh nga çdo njëri prej neve që dikush lagjën ton, familjen ton ka nevojë për duat e tona. E tash sidomos muajin e bekuar të Ramazanit, ato vëllezërit e tonë nga Gaza kanë shumë nevojë për duat tona. Do të thonë, a mundesh me ne ti çet kur një pjesë e trupit tan, do të thonë dhem, asnjërs mundesh me ne. Sa herë apo dhem kjo pjesë e trupit. E Gaza në trupat e tonë është sikur një pjesë që dhem vazhdimsi. Mos i haro spakun këto net. O Allah, pash madhërim tane, jep ju fitorat ju muslimanëve. O Allah, çliroj pi okupatorëve sionistë që janë atje. Do të thonë, lip me lak të gjuhën tane dhe me kujtu në çdo moment atë pjesë muslimanëve që në vazhdimsi janë duke vujt. Edhe pika e fundit është që mbasi e përmendëm parë pjesën e filmit, çish mundet një njeri mu pendu kështu më sinqerisht. Edhe me këtë besoj që do ta përfundoj. Kur do mu pendu realisht, edhe ki qef mja kallëzu kejt Allahit, sikur dë njëherë e ki dë një shok e di, edhe ja kallëzon thu, ejve që këtë probleme kam, që shmja bo që këtë zgjidhe, apo ja të regon dikujt. Ibn Qayyim el-Jauziyja thot, kur do dikujt mi lip borç, unë e di për shembull që çaj djali ka parë edhe unë shkoj i lipi borç. E i thon, a më jep 5.000 euro borç. Ai ka parët, ama ai s'mjep. A di pse s'mjep? Se ti sefte nuk i mbështet Allahit. I thonë, o Allah, banë me zgjidhje për çet galen teme, po ki shku drejt, nuk i ki mbështet krijuesit, po ju ki mbështet krijesës. Çdo problemin tanë që e ki spari, kallxë Allahit. Mos e shko te njerëzit. E në moment kur do ti mu pendu, sikur të shaqel kartën dhe një shokit, Allahit hala ma shumë çelja kartën. Mos le faqe, pa e kallxu Allahit, çishtu më re. Ket Allah, çka te kam bo? O Allah, çka te kam bo? O Allah, çka te kam bo? Allah i dive ato që e ki boti. Po kallxoj Allahit ja ka një, edhe kallxoj Allahit që ti je pishman për këtë ato gjunoje që i ki bo. Edhe gjejnë ai vend dikun që është ndoshta errësirë. Shimi drita të shpjentani, mos u tut. Merr abdes fillimisht që ka marrë pejgamberi alayhis salatu wasalam edhe hyn me një sopë. Edhe ban dua, fali 2 rekate namaz edhe ban dua. Ama ban dua, sigur me ditë që kjo duaja është duaja e fundit. E keni pa kur i shoh na njerëzit dënë herë në shtratin e vdekjes, mundohemi janë ngut çdo llaf janë gojna pse se i ka fjalët e fundit, i ka amanetet e fundit. Edhe ti kur dush Allahi me të fal, ama tamam me të fal Allahi, thuaj Allahit edhe mendoje se çka dua, mos e duaja Allahi ka më ta marr shpirtin. Çish e ban atë dua? Valla kanë sikur fëmijë kanë. A dhe loton, çish loton edhe një fëmijë, ama loton kështu. Lagi dorët e tua, ftyrën tonë, teshat e tua, veç për Allahin azza wa jall. Ne dalë pysimit tona i lot. Do të thonë ne dalë Allahi ne ta shohë se për një me ti i pendu. Allahi ta dhe brendësia dhe ti pa e qi. Ama ne t'jen dëshmitar fjalët e tua para Allahit se ti pendu edhe Allahi azza wa jall me ta pranun pendimin tan, edhe kur ta pranoj Allahi pendimin tan, e dimë ne përgjigjen realisht. E fiton razina e Allahit. Kur e fiton razina e Allahit, mes teje dhe xhenetit, diçka don, veç vdekja. Veç vdekja don mes teje dhe xhenetit.
Do të thonë, momenti kur e fiton ti razinë e Allahit, ti vdes, jeton jetën e berzahut, shkon te Allahi, të merr Allahi llogari, veprat e tua peshojnë peshorën e hasenateve, veprave të mira më shumë se sejjateve, më shumë se veprave të këqija, e ka përcen rrugën e siratit, sikur çelem shelsyt edhe hin xhennetin e Allahit azza wa jall. E ati s'ka fund asnjëherë. Unë me këtë përfundoj duke lutur Allahin azza wa jall që të na mundsoj Allahi azza wa jall, nëse ka kaluar nata e Kadrit, ta kishim shfrytzuar maksimum, e nëse ende sa ka përsi, e lutim Allahin azza wa jall që natën e Kadrit ta arrim duke qenë ne duke adhuruar Allahin azza wa jall, dhe lutim Allahin azza wa jall që as se mos na nxjerr prej muajit bekuar të Ramazan vetëm me mëkate të falura, dhe inshallah bashkërisht shushimi tu buktun këtë xhamin, këtë shtëpi të Allahit, Allah azza wa jall na bashkon edhe në xhennetet e tij. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Unë përfund e kam një pyetje prej hoxhës që du me bo për ligjeratën që e përmenda. Nëse e di dikush përgjigjen, e ka një dhuratë simbolike hurma, që hurmat ma shumë t'i hanë Ramazan, besoj. Cili ishte hadithi që e përmenda që mas shumë t'i përmenda të Ramazan? Do thonë që i qova t'u di letrat, me u para prupak. Nuk është marrë me folë. Hajde. Mashallah, Allah shpërblet të që Allah i pyetjen e saktë, Allah i nderoft. Faleminderit. Kjo është për ty. Zoti nderoft.